O vlezër, o ju motra, ki janë i frikën e Allahut, me një frikë të denjë, dhe dijeni mirë se Allahu i madhëruar na ka treguar në shumë vende në Kur'an dhe na ka tërhequr vërejtjen dhe vëmendjen që t'jemi i kujdesshëm ndaj këtyre ajeteve kuranore dhe t'i zbatojmë ato siç duhet. Prej ajeteve që ka cek Allahu, të cilat janë shumëta, janë edhe ajetet që flasin për shpresën ke Allahu dhe për frikën prej Allahut. Pra të shpresosh tek mëshira, tek mirësia, tek xheneti i Allahut dhe të friksohesh nga dënimi, nga ukubatet, nga dënimet e shumta të Allahut subhanahu wa taala dhe nga xhenemi. Këto dy gjëra, frika dhe shpresa, duhet të jenë thellë të rrënjosura në zemrën e çdo besimtari. Një besimtar i cili është pa shpresë, ai nuk është besimtar i drejtë dhe i denjë. Një besimtar që është pa frikë, edhe ky nuk është besimtar i denjë. Po nëse një besimtar i ka të dyja, edhe frikën edhe shpresën, padyshim se ky është besimtar i denjë dhe ky do të ecë vetëm përpara. Prandaj të parë tek këtij ummeti kur flisnin për frikën dhe shpresën, thoshin frika dhe shpresa janë si ato dy krahat e zogut, që nëse zogu njërin krah nuk e ka, atëherë nuk fluturon dot. Subhanallah, pra njëri krah është frika prej Allahut, frika prej dënimit të Allahut, dhe krahu tjetër është shpresa. Në momentin që besimtarit i mangësohet njëra prej këtyre dy krahave, pra frikës dhe shpresës, ai është mangësuar si besimtar. E nëse e heq komplet frikën apo komplet shpresën, ai nuk quhet më besimtar, Allahu na ruaj. Dhe për këtë dëshmojnë shumë ajete kuranore. Allahu i madhëruar na tregon në Kur'anin famëlar kur flet për njerëzit e sinqertë, sidomos për profetët, thotë innahum kanu yusari'una fil khairat ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Ata profetët, njerëzit e mirë, të devotshëm ndaj Allahut subhanahu wa taala, Allahun e lusnin me shumë përkushtim. Ata vraponin dhe nxitonin dhe garonin për punë të mira dhe i friksoheshin Allahut subhanahu wa taala duke u lutur atij me frikë nga dënimi i tij dhe me shpresë tek mëshira e Allahut subhanahu wa taala, dhe ishin ata të nënshtruar ndaj Allahut me frikë respekt. Pra nuk e falin namazin e tyre me çfarë? Nuk e falin shkele shko, pa u fokusuar, po e falin me frikë respekt. Ata kur qetësoheshin namaz, nuk qetësoheshte vetëm shpirti i tyre, po qetësoheshte qetësoheshin edhe gjymtyrët e tyre. Subhanallahu, pse? Sepse ata ishin me frikë respekt ndaj Allahut subhanahu wa taala. Allahu i madhruar për shpresën na ka treguar prapë në Kur'anin famëlar, duke thënë inna alladhina yarjuna liqa'ana, ose thotë Allahu i madhruar, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kushdo që e beson takimin me Allahun, shiko tash, kjo është kushtëzim. Kushdo që pretendon se jam besimtar në Allahun, jam besimtar në botën tjetër, e besoj xhennetin, e besoj xhenemin, çfarë duhet bëj ky? Faman kana yarju liqa rabbih falyamal 'amalan salihan. Le të punoj vepra të mira dhe të mos i bëj shok Allahu subhanahu wa taala. Prandaj o vëllezër, një besimtar i cili thotë un kam shpresë ke Allahu, gjithmonë thotë un kam shpresë të më fal Allahu, Allahu është falës kështu me radhë. Mirë, po nga ana tjetër, këtë shpresë që po e cek me gojën e tij, nuk e pason me vepra, ky person nuk është i denjë, nuk është besimtar i denjë. Ky s'ja ka frikën Allahut, ky nuk shpreson prej Allahut, se po shpresonte prej Allahut, do të punonte. Allahu i madhëruar kur cek besimtar të Kur'an famëlar, gjithmonë i pason me vepra. Thot والذين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات. Përgëzoj ata që besuan. Besimi është me gojë, shprehet me gojë dhe pranohet me zemër dhe dëshmohet me gjymtyr. Siç thot Allahu, ata që besuan, përgëzoj ata me çfarë? Dhe që veprojnë vepra mira pastaj. Jo pa vepra, s'ka pa vepra. Atëherë përgëzoj ata me xhenete në për të cilat rrjedhin lumenj. Pra nëse dikush pretendon se do fitojë xhenetin vetëm me gojë, duke thënë la ilaha illallah kaq, dhe as nuk e shkel në xhamis, e as nuk fal në namaz, e as nuk agjeron Ramazanin kur vjen Ramazani, as nuk jep zakatin e pasurisë, as nuk sillet mirë me prindërit, ky në fakt nuk e shpreson ditën me Allahun. Ky nuk ka frikë për Allahut, dhe as nuk shpreson për Allahut subhanahu wa taala. Prandaj, sepse frika e vërtet është ajo që të sjell ty devotshmëri, kjo quhet frikë. Në momentin që ti pretendon se ke frikë për Allahut,
po kjo frikë nuk të pengon nga immoraliteti, kjo frikë nuk të pengon nga bigjozi, kjo frikë nuk të pengon nga alkooli, kjo frikë nuk të pengon nga vrasja e njerëzve padrejtisht, kjo frikë nuk të pengon ty nga kredia, nga kamata dhe nga gjunahet shumëta, atëherë kjo nuk quhet frikë. Kjo është tallje me Allahun subhanahu wa taala. Frika gjithmonë pason me çfarë? Me ndalim nga e keqja. Ndërsa shpresa me çfarë pason? Me veprime të ndryshme, duke fal namaz, duke agjëruar Ramazanin dhe duke vepruar vepra të mira. Pra gjitha këto dyja sjellin vepra mbrapa. Në momentin që ti thua unë kam frikën e Allahut dhe du shumë Allahun, unë kam zemrën në xhami e kështu me radhë, si gjithë njerëzit që thon sot shumica, atëherë ti këto janë pretendime boshe. Këto janë pretendime që nuk kanë asnjë far vlere. Subhanallahu, prandaj ne duhet kemi kujdes. O vëllezër, besimtari duhet ta ketë frikën e Allahut dhe mos shpresoj vetëm shpresë. Sepse po shpresoj, ai tallet me Allahun prap. Çfarë thot Allahu i madhëruar? E fa aminu makrallah. Fala ya'minu makrallahi illa al-qawmul khasirun. A janë të sigurt ata nga dënimi i Allahut? Subhanallah. Ata që shpresojnë, vetëm shpresojnë. Allah është falës Allah, po ju e keni bo Zotit siguri një njeri me shkop. Shumë na kanë thënë tekstualisht, vallahi. Jo, Allahu i madhëruar thot Kur'an familjar. O Muhammed, njoftoj robët e mi se unë jam shumë i mëshirshëm dhe i fal shumë gjunahet, ama nga ana tjetër dënimi më shumë i ashpër. Pra besimtari i denj, i vërtet, i mençur, i baraspeshon këto, i sill të dyja bashkë. Jo ku intereson atij. Ku intereson ajo shpresa atij thot, Allah fal shumë. Allahu fal shumë Allah. Po Allahu fal shumë. Po kujto edhe ajetin tjetër. Plotësoj ajetin tjetër dhe do jesh në rregull me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj, ai i cili vetëm shpreson prej Allahut, duke qenë i zhytur në gjunahe, pra bën immoralitet, e pin alkool, e lun bigjoz, e sillet me keq me prindërit, e sillet keq me njerëzit, u bën padrejti, ky njeri nëse thot Allahu do më fal, ky tallet me Allahun. Ky nuk po thot vërtetën, vallahi, sepse ajo shpresë e tij është boshe. Se ky po sigurohet nga dënimi i Allahut me këtë shpresë që ka. Pra Allahu ka kërcënuar ai që bën padrejti do ta dënoj, ai që lë namazin do ta dënoj, ai që lë veprat e mira do ta dënoj, dhe ai që sillet keq me prindrit gjunahun dhe dënimin do ta ketë çën kënd botë, pa bashkë botën tjetër. Dhe kur i shef këto kërcënime, prapa ai vazhdon të sillet keq me prindrit dhe ti veproj gjunahet, ky person në fakt është siguruar nga dënimi i Allahut. Pra thotë jam i sigurt, Allahu do më dënoj mua. Ama Allahu më dhuar çfarë thotë? A janë të sigurt ata nga dënimi i Allahut, nga kurthi i Allahut? A janë të sigurt ata? Nga dënimi i Allahut nuk sigurohet asnjë njeri vetëm se ata që janë të humbur. Të humburit po sigurohen, por nuk do ta dënoj Allahu subhanahu wa taala. Ndërkohë që Allahu ka për t'i dënuar dhe ka për t'i marrë me një dënim të ashpër. Prandaj Allahu i madhëruar thot në Kur'an familjar për ata që pretendojnë se filani nuk ka bën gjithë ato gjunahet, s'ka asnjë smundje, asnjë sprovë, po jeton si pasha. Këta që argumentojnë kështu, Allahu ja kthen përgjigjen në Kur'an. Thotë se nestadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ne do t'i joshim ata njerëz nga nuk e presin. Domethënë Allahu i josh, i le, i furnizon, i begaton, i jep fëmijë, i jep pasuri, i jep shnet, çdo gjë i jep. Mirë po, vjen një moment që Allahu i merr me një dënim të ashpër, kurse tjetri thotë po unë valla gjithë ato mirë ti bëj. E fal namazin, sillem me prindërit. Unë i bëj gjithë ato që më ka urdhëruar Allahu. Kur vjen fundi i sprova dhe spitale, kneja ne, smuet fëmijë, smuet gruë, e kështu me radhë. Po kjo është në të mirën tënde valla me zgju Allahu, se pas provës ti duhet të ishe i humbur. Pas provës ti vetëm shkon punë, ktheu nga puna, shkon në shtëpi, bëj gjuna e kneja ne, kurse kur je i sprovuar, të zgjon ajo sprova dhe thua subhanallahu. Ti përgjëroj me Allahut, ma largoj këtë provë dhe ti je shumë afër Allahut dhe lut Allahun shumë. Prandaj nuk duhet të gëzohemi ose nëse kemi shumë pasuri nuk kemi sprova dhe nuk duhet na mashtrojnë ata që janë të pasprovuar edhe pse bëjnë gjuna. Mos na mashtrojnë vëllezër, vallahi. Se Allahu më dhuron në një jetë tjetër Kur'ani thotë, kur ata i harruan këshillat e Allahut. Subhanallahu, ky ajet frikson shumë. Kur ata i harruan ato këshillat e porositë e Allahut, çfarë bëri Allahu me ta? Për çdo njeri, qoftë njeri, qoftë grup, qoftë shtet, kur i harrojnë mirësitë e Allahut, kur i harrojnë përkujtimet e Allahut, kur i harrojnë Kur'anin dhe zbatimin e Kur'anit, çfarë bën Allahu? Thot fatahna alehim abwaba kulli shay. Ne u hapim atyre dyert të çdo mirësie. La ilaha illallah. Pra ti kur harron ke Allahun, kur harron xhamin, kur harron namazin, kur harron Kur'anin, kur harron hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, çfarë ndodh? Allahu t'i jap dyert të çdo mirësie. Dhe ti e shef vëllai çdo gjë e ke lule, lum, rruga po pa pengesa fare.
Çfarë bën Allahu me ty në këtë rast kur I ke harruar? Thot fatahna alehim abwaaba kulli shay. Hatta idha farihu bima utu. Derisa ata po gëzoheshin me ata që u dha Allahu. Akhadnahum baghtatan wa hum mublisun. Thot Allahu I madhruar, ne I morëm ata me I dënim të ashpër dhe kështu ata mbetën të dëshpëruar. Pra ti mos u gëzo asnjëherë me pasurinë që e ke nëse po I bën gjuna Allahut. Dhe as mos të pashtroj ai që bën gjuna Allahut dhe prapë është në të mira. Vallahi Allahu po I vonon, po ja vonon dënimin për një ditë madhështore, për një ditë madhe. Prandaj mos u mashtro. Po të shohësh edhe politikanët, edhe çdo kënd që po ecën, ka para, po I bën padrejtësi popullit dhe prapë vazhdojnë të shqet pa dënime, pa gjë, mos u mërzit. Mos u mërzit se do t'i vi dita edhe atij, po në botën tjetër do të ketë dënim akoma më të ashpër. Kështu që kujdesni vëllezër, vallahi. Mos t'ju mashtroj jeta e kësaj bote, mos t'ju mashtrojnë, domethënë lukset e kësaj bote, por mbajeni mirë këtë gjë, mbajeni mirë këtë gjë që do t'ju them se këto janë këshillat e Allahut dhe të mijat. Pra me pas frikë për Allahut, prej dënimit të Tij, por edhe me pas shpresë tek mëshira e Allahut dhe xheneti I Tij. Thon dietarët, Allahu I mëshiroft, të parët dhe këto të vonshme që janë të gjallë, Allahu I mëshiroft dhe I ruajt ata të gjallët. Thonë që koka e zogut është I shëmbëllen asaj dashurisë për Allahun. Domethënë, nëse zogu është pa kokë, vdes. Nëse është me një krah, nuk fluturon dot dhe ose me pa dy krahët, do të dalë, do të paraqitet para atyre që do ta kapin si gjah. Për shembull, do të paraqitet para atyre shergjive apo që duan të keqen. Kështu që njeriu nëse mungon shpresa tek mëshira e Allahut dhe frika prej Allahut dhe dashuria për Allahun, atëherë ky njeri ka humbur vallahi. Pra ajo koka e zogut I shëmbëllen dashurisë për Allahun si ajo dashuri e tën përpara, zogu me kokën e tij çfarë shef ku do udhtoj, ku e ka drejtimin, ku e ka destinacionin, dhe në momentin që e ka kokën në rregull, të pa kalbur, të pa prishur, ai ecën e din destinacionin e vet. Kjo është dashuria për Allahun. Pra këto treja duhet të jenë bashkë. Të dyja janë më kryesorët. Frika prej Allahut dhe shpresa për Allahut, këto janë kryesorët. Pastaj prej këtyre dyjave çfarë del dashuria për Allahun. Se njeriu po e pati frikë Allahun dhe po pati shpresë ke Allahu, edhe do ta dojë Allahun. Nuk ka mundësi ai njeriu I cili e adhuron Allahun vetëm me frikë, s'është besimtar I drejtë. Vetëm me frikë do të thotë që ai njeri e adhuron Allahun vetëm se ka frikë se mos ka ndonjë dënim, se ndyshe nuk është se e don, e bën adhurimin për hir të Allahut. Subhanallah. Po besimtar nuk do të jetë I tillë. Ta dojë Allahun, të shpresoj ka Allahu dhe ta ketë frikën Allahut, dhe kështu me këto treja ballafaqohesh domosdoshmë para një besimi të plot, një besimi që do shpije deri në xhenetet e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj shohim një njerëzit për shembull, pse kanë lënë namazin sot njerëzit? Pse? Disa prej tyre kanë lënë namazin nga frika e madhe. Pse? Se kur falesh të namaz, gjithmonë I vinin vesvese nga shejtani. Ore mos ndoshta para jam pa abdes. Po mos ndoshta për gabim. Më pa lë namazin fare dhe nga kjo frikë ai shkoi në një devijim të plot, la namazin. Subhanallahu alazim. Ama ka pranuar, as ma ka pranuar Allahu, më mirë I qet. Shejtani punon me këtë. Nga frika e tepërt, e shikon, të çon devijim. Ama dhe shpresa e tepërt I bëri disa të tjerë, thanë, a mos e fal Allahu namazi. Unë kam thënë shahadetin elhamdulillah mjaft. Po falë edhe një Ramazan bjafton. Jo vallahi, edhe ky ka neglizhuar me mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj kur mungon njëra prej këtyre dyave, nuk je më besimtar I denj, ose me besimtar me besim shumë të dobët, po shkon në zero, ose nuk je besimtar fare. Sepse Allahu I madhëruar çfarë thot për ata që humbin edhe shpresën për Allahut subhanahu wa taala? Thot nuk e shpresën për Allahut, për mëshirën e Allahut, vetëm si një popull që është qafir. La ilaha illallah. Domethënë ai I cili e shpresën për Allahut është qafir. Ka dalë prej feje. Pse? Sepse Allahu është falës I madh. Në momentin, thon dietar, në momentin që personin e glaborojnë gjunahet, por ai do të pendohet në këtë rast çfarë do të bëj? Duhet të ketë më shumë shpresë ke Allahu, do të fal Allahu, edhe të kthehet Allahu. Në momentin që njeriu anon më shumë çfarë? Anon më shumë nga gjunahet, çfarë do të bëj? Atëherë do të ketë frikë për Allahun, do të hapi dënimet e Allah. Ta lej zinan, ta lej atë lënien e namazit subhanallahu. Mos e bëjmë këtë gjë, po ti kthejmë Allahu seriozisht. Gjithmonë çfarë është, domethënë e sheh vetë robi. Ku ka mangësinë? Po e pati mangësinë ke frika, atëherë anon ke shpresa. Po e pati mangësinë ke shpresa, anon ke frika, kështu që të jenë balancuara këto dyja, se ndryshe vallahi do devijojmë siç kanë devijuar popujt më përpara. Allahu na ruaj, Allahu na fal, Allahu na mëshiroft, Allahu na drejtoft, na fal.
e na udhëzoft në rrugën e tij të drejtë, në xhenetet e tij na bashkoft dhe na me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ta koft dhe na mundsoft të arrijm të shikojmë fytyrën e Allahut subhanahu wa taala, krijuesit ton që neve na ka marrë malli shumë për Allahun, neve imagjinon na merr malli për familjarët tan, për prindit tan që i dum shumë, e jo më për krijuesin ton që ai është krijuesi që na krijoi neve dhe baballarët tan dhe stërgjyshit tan kështu më radh. Elusum Allahu ta mësoj të futemi në xhenet dhe pastaj të arrijmë mirësinë e shikimit në fytyrën e tij. Amin ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin.